Ka qenë një punë gjatë në teren nga ana juaj për të parë si po shkon procesi i votimit për edhe i numërimit të kutive të votimit. Mund më bësh një rezume si ka shkuar nga qasja që ju keni patur në përgjithësi dhe pastaj nëse ka patur ato problematikat që mbase nuk janë paraqitur nga ana e medias sepse nuk janë ndalluar. Pra, siç ditën e djeshme mund njoftuar që ka patur individ të ndryshëm jashtë të qendrave të votimit që bënin atë listimin e personave që futeshin për të votuar. Faleminderit. Komiteti Shqiptar i Helsinkit shprej 4 ditësh në bashkinë e Imarës ka filluar procesin e monitorimit nëpërmjet vlerësimit të situatës në terren duke marrë kontakte me zgjedhësit në datën 2-3 gusht, më tej monitorimin e heshtjes zgjedhore dhe procesit administrimit të materialeve zgjedhore dhe ditën e djeshme jemi ndalur në procesin e votimit, përkatësisht në 44% të qendrave të votimit, më së shumti të përqendruara në fshatrat e Piqerasit, të Borshit, të Lukovës dhe të fshat Himar. Mund të thuhet që votimi nisi në një klim relativisht të qetë, nuk pati incidente në qendrat e votimit që ne monitoruam, pra vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, ndërkohë që atmosfera në qendrat e votimit u tensionua në momentin që ishin rastet e para të mos lejimit të shtetasve të cilve u kishte skaduar vlefshmëria e kartës identitetit. Këtu më tej filluan diskutimet goxha të tensionuara, qoftë për shkak të mosdakordësive midis anëtarëve të komisioneve të qendrave të votimit, por edhe në raport me zgjedhësit, ku një vështirësi që Komiteti Helsinkit besoi po dhe vëzhguesit e tjerë patën në kuptueshmërinë e këtij procesi të diskutimeve që u zhvilluan ishte pikërisht zhvillimi i këtij procesi si nga komisionerët, por edhe në raport me zgjedhësit në gjuhën greke. Gjithashtu, do doja të theksoja që në një pjesë e qendrave të votimit, vërejtjet që kanë paraqitur vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsinki të tipit për mos timbrosjen e rregullt të gishtit të zgjedhësit në momentin që ai ushtronte të drejtën e votës, apo për lejimin e aparatit celular në momentin që zgjedhësi futej në qendrën e votimit, një pjesë e mirë këtyre vërejtjeve u mirëpritën pozitivisht nga komisionerët dhe pati një reflektim të mirë në vimësi, me përjashtim të qendrave të votimit të pozicionuara në fshatin e Lukovës, ku vëzhguesja Komitetit Shqiptar të Helsinkit pati një qëndrim jo fort mikpritës, por edhe me tone kërcënuese nga kryetari i Komisionit të Qendrës së Votimit, ku ju kërkua që të mos kërkonte, le të themi, akses në librin e protokollit për të parë lëvizjet që bënin komisionerët, të cilët largoheshin për një orar relativisht të gjatë kohor dhe nuk e shënonin këtë munges të tyre në librin e protokollit, dhe ju komunikua që nëse do të vazhdonte kështu, do të shihte se çfarë do të ndodhte. Ndërkohë që më tej ju kërkuaj që të largohej nga qendra e votimit, por kur vëzhguesja e informoi komisionerin për të drejtat që ka vëzhguesi sipas ne në 7 të kodit zgjedhor, pati një tërheqje në heshtje edhe pas komunikimit me KZAZ-n dhe KQV-n. Procesi i numërimit ka ecur me hapa të shpejtë. Përpara se të kalojmë të lutem Rida tek procesi i numërimit të votave që nisi më njëherë pas mesnatë, më citove pjesën e përdorimit apo mbajtjes së telefonave celular gjatë procesit zgjedhor nga ana e individëve që shkonin të votonin, pra votuesve. Ka patur tentativë për fotografim vote nga ajo që ju keni hasur në terren, pra keni qenë në këto vend votime në kontrollet apo në vëzhgimet që ju keni bërë? Vetëm në një rast ka lindur dyshimi që është përdorur telefoni, pasi është dëgjuar shkrepja e aparatit të celular, por sërish komisionerët nuk kanë qenë të bindur 100% nëse është votuar ose jo fleta e votimit. Gjithashtu edhe në një rast tjetër ndjes në një prej qendrave të votimit të monitoruara, komisionerët kanë konkluduar se është përdorur aparati i celularit në dhomën e fshehtë, i kanë kërkuar vëzhguesit, i kanë kërkuar zgjedhësit që le të themi fletën e votimit e kanë konsideruar të pavlefshme. Nuk është bërë sinjalizimi më njëherë në polici, kur vëzhguesi i Komitetit Shqiptar të Helsinkit i ka kërkuar sekretarit nëse është identifikuar pikërisht zgjedhësi që ka bërë këtë gjë me qëllim që të referohet pranë organeve përkatëse, vetëm atëherë sekretari ka kërkuar informacion nga operatori i pajisjes së identifikimit elektronik, por ne nuk jemi të sigurt nëse ky rast
është referuar në polici. Ky zgjedhës më tej është lejuar që të futet sërish në qendrën e votimit dhe i zhdhën një fletë tjetër votimi për t'i dhënë një shans të dytë në ushtrimin e të drejtës së votës. Sa i takon personave të paautorizuar, meqense ishte edhe pjesë e pyetjes tuaj, janë vërejtur persona të tillë edhe pse në një masë më të vogël në raport me qendrat e votimit, të cilat po pa problem. Po, Erida, ndërkohë mund të vijojmë bisedën sa i përket individëve të paautorizuar që janë në, mund të themin, që ishin në ambientet e jashtme të disa qendrave të votimit ku janë konstatuar dhe në fakt vëzhguesit e ndryshëm kanë menduar se po bën regjistrim të individëve, pra të votuesve që u drejtojnë kutive të votimit. Po. Dhe shqetësuese lidhur me këta individ, edhe pse në një masë më të vogël të konstatuar në raport me zgjedhjet e kaluara të qeverisë vendore, është që një pjesë e këtyre shtetasve janë identifikuar si punonjës të administratës vendore, të cilët pozicionohen në pjesën e perimetrit të jashtëm të qendrës së votimit, të ulur pranë lokaleve afër godinave ku ndodhet qendra e votimit, dhe unë mendoj që kushdo qoftë partia që është në pushtet, duhet të japim fund praktikës së përdorimit të administratës publike. Me lejo të ndërhyj pak, të lutem, sa i përket punonjësve të administratës. Ishin në perimetër sigurie shumë pranë qendrës së votimit aty ku pritej mbas edhe rradha për të hyrë dhe për të votuar, apo në ambientet e bizneseve private që ndodheshin afërsisht, se ka një diferencë? Është e vërtet. Atëherë, ligji ndalon pjesëmarrjen e tyre, ose më saktë aktet në ligjore, në një rrezë 150 metra nga qendra e votimit. Në rastet kur janë raportuar jashtë perimetrit të rrezës 150 metra, pra në bizneset afër, në lokalet afër qendrës së votimit, por unë vlerësoj që në tërësi, pra ne duhet të shikojmë një mënyrë se si ta reformojmë qoftë kodin zgjedhor, por edhe pjesën e papajtueshmërive të punonjësve të administratës publike në raport me angazhimin e tyre gjatë fushatës zgjedhore, por dhe gjatë procesit të votimit dhe të numërimit. Mendoj që përtej bindjeve që secili prej punonjësve të administratës i lejohet të ketë në ushtrimin e të drejtës së votës, angazhimi këtyre shtetasve si monitorue, si persona që kontrollojnë zonat të caktuara, apo edhe për të raportuar mbi pjesëmarrjen e votuesve, është një proces që duhet të shikohet me shumë kujdes për reformën e ardhshme zgjedhore dhe duhet të marrë fund në vlerësimin tim, sepse një punonjës si administratës publike, edhe gjatë orarit të tij të lirë, nuk të duhet të ushtrojë aktivitetet e natyrës politike. Përtej të drejtës që çdo person ka për të ushtruar të drejtën e votës.